Mishte radiovales dhe Alpsport janë këtu në Autogrond në stadiumin në Zürichut. Përfundoi ndeshja pra e kupës së Zvicrës midis FC Kosovës dhe Rapid Lionës me rezultat 1-3. Këtu pranë me kam futbolistin FC Kosovës, Recep Thaçin. Recep, përfundoi ndeshja, deri në fund të ndeshjes ju kërkoni të rezultatin e barazimit, ju po pranuat gol. Si është ndeshja juaj pas ndeshjes? Pai, që me thonë, nuk konë shumë ndeshje e rronë, se koha edhe imi përmendimin tem e kimojt pak si defensiv. Ta kështë kështë njësën ofensiv, si ty ta pjetë që janë njësëm. Besoj që kishim po, të nashtë edhe naj shansë për me dhonë, për me barazhue, po të na dikur që të pjetë të deshtë më qedna. Ja me dhonë edhe njëja me morja. Që është deshtë të dhoshë e hamërë. A jeni të knaqën për gjësi nga loja? Paj, si shtë të sete, dy pjesë, dhe më kështë të dy lojtë të ndryshme. Pjesën e parë, pak me dove, se Kosovën e dy të ishtë me dyshme. Paj, pjesë a pori bonëm nga dy gabine të vokë, da që shirtë, se këta dy klasë a manalë, se na, po vrejtën që këtëne zdo mjë dhonë një shonë të vokë, se këta japin gollën. Dytën pjesë, defensivë një konë shumë që me thonën si kim dhona si shonë për mendimin të temë, më veç që të e kjo qëllon, po në të tërru në mos jetë, që dy një si tri një me hupë. Gjep, tani fokusimi profesori juaj dhe jetë në nështë një të një në bakë. Për momentin, ndeshjet herë fitoni, herë unë, si do mos këtë sezon, tu këni më dobet në ndeshjet në shpi që në gjullon e para publikë. A në ndoni se në galimin e kohës dhe të të përmisohet, se mos në rezultatet në mrenda? Pa, jim të përnu të ashna, si mrena, si jashtë, shkojmë loj me loj e morëm, edhe shpresojmë që kem qef në vend porti në prasin me lujtë në këtë sezon. Gjështë zoti, edhe me hipe dhe një ligë manajtë nuk dojmë jo. Dhe shumë. Andrës të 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 të